Komisioni për punë të jashtme do të diskutoj për situatën aktuale në Mitrovic pas vendosjes së murit afër urës kryesore mbi lumin Iber. Bashkimi Evropian po kërkon zgjidhje me palët për çështjen e murit në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës. Zyrtarë të zyrës së Unionit në Prishtinë kanë zhvilluar takime me përfaqësues në dy anët e qytetit të ndarë. Ndërkohë, Ministria Mjedisit ka deklaruar se veprimet për ngritjen e murit mbi lumin Iber janë të paligjshme, pasi gjithçka po kryhet pa marrjen e një leje mjedisore. Edhe Ministria për Dialog Edita Tahiri është shprehur se zyrtarët e komunës së Mitrovicës veriore po shkelin ligjin me këtë ndërtim. Partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet parlamentare në Maqedoni kanë shpallur të gjitha fitoren në zgjedhjet e mbajtura të dielën. Rezultatet nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor i Maqedonisë, nga votimet e procesuara në 96%, tregojnë se VMRO-ja ka fituar 37.52%, pas VMRO-s është Partia Socialiste e Zoran Zaevit, LSDM-ja, me 36.09% të votave. Kancelarja Gjermane Angela Merkel ka ngushëlluar Turqinë për viktimat të sulmit terrorist të së shtunës në Stamboll. Sipas agjencisë Anadolu, Merkel ka telefonuar presidentin e Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, duke i përcjellë ngushëllimet e saj për viktimat të sulmit terrorist në rajonin Besiktas të Stambollit. Kosova do të jetë një koçire e Austrisë në kuadër të ndeshjeve kualifikuese për kampionatin evropian të ping-pongut 2017 ITTF European Table Tennis Championships të martën në Prishtinë. Pas ndeshjes kundër Walesit muajin e kaluar, Kosova të martën më 13 dhjetor do të jetë një koçire e Austrisë në Prishtinë. Kosova, Austria dhe Walesi janë në grupin F në Championships Division në ekipin e femrave thuhet në një njoftim. Për këto dhe të tjera informacione, kikoni gazetën online parrotlla.net.